Duhet me konë mental i fort. He, atë kur s'je mental i fort, dalloj senet. A vishen ti je shumë i fort. Ti je tregu nga e meje shumë, shumë dobt. Hiq. Shumë. Unë veç e kum jap mendimin tam. Shumë, një njeri se mënohet me zemër, mu ta nxjerr një kontratë, një vjeçare. Po s'jam tu dek more për bukë. Po s'ke nevojë, po me qëllimi jem po i pastër. Qëllimi i pastër jem. Unë e kum marrë ato për humor. E ti, këtu. Unë s'jam tu dek për bukë, as nuk jam tu prit për ty naj sa. Personalisht, e ti këtu del, publikisht e më thush, e kishi ba ti jashtë me këtë femrën, a po Jo, thash ti, thash gjithsecili prej jush. Jo, e si ti, po ti mu, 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 ja ti mu. Gjithsecili, thash. Po secili unë jam. Gjithsecili prej meshkujve që i dilni kundër. Ti s'më vlerëson mu. Edhe tash, a duna me të vlerësu? Ti s'më vlerëson mu. A duna me të vlerësu? Jo, s'ke nevojë. Me qato që e ki thonë ju. Jo, ti s'më vlerëson mu. Me qato që e ki thonë ju. Unë kum menu që je pak ma integrum. Ma integrum? Po. Unë thash, po, nuk ki drejt ti me hi, por ja ka mentalitetin shqiptar. Mentalitetin shqiptar. Nuk e kanë krejt si ti. Sjellja jote u konë shumë dobt. Është e jemja. Unë e kum bo sjellje ti ki fol. Ti s'ki nevojë me ndërhy se s'ka puna me ty. More ti s'munesh me më mësu. Po s'ka puna për ty. Ti s'munesh me më mësu. Pse po ndërhin për një person se s'ka punë me ty? More ti s'munesh me më mësu mu kur me ndërhy se Po anë të sjellë që është në rregull. Ti s'munesh me më mësu mu. Qebapat haj vet. Hajde, shko haj pula. Haj vet qebapat e pulat. Po, po. Jo, ti veç pse je ardhë këtu i bjen që je ardhë me ndërhy për një njeri që është se ti për veti s'je ardhë. Pse, sin, pse ndërhyn kjo te une? Pse? Çka pat kjo me bijen? Pse kjo me jo, thonë? Na gjithsecili e kena drejtën me ndërhy për çka dush. Hini. A mo ti je ardhë veç për një njeri këtu me pështu se s'munet me najt vetë. Turpit jot. Është marre, ja marre, marre, s'ka kjo drejt me më kallzu mu, se unë nashta kam fat jashtë, ti tha kishi bo, tha kishi kap bijen. Ku pe din ti çka kapi une? Ku ka drejt kjo me fol këtë fjalë? Ku ka drejt? A kam unë drejt me thonë ti kishi kap bijen? Jashtë? Jo, më është menimi jot vëlla, të Ani, ko sa menimi jot, atëherë sjellja jote o fake, se një ditë përpara unë përqafki, ruje Edin, broje Edin, kam me taku babin e Edit, vllavi jam, kjo. Po kjo kur është lindur një fake. E kej. Kur është lindur një fake? Unë s'kupton për ty, s'kupton Kur për është Edin. lindur një fake deri tash është Ti fake. me mua kish ly sasa. Kam respekt Ti që ke bo për dje për sfidat to. që ki kalu, Është turpi ti tregu shumë turpi i Marias. Ti se do Edin, ti se do Edin. Nuk do me Gjysa thonë që du gjysa. ti pse Ti se do nëse nuk du Se ty do se du Edin. Edin. Ti e ki tregu veten fals. Ne e lutem Nëse aty. nuk du ty se du Edin. Unë ty s'du mënyrën që Kam respektu maksimum, e ki tregu veten fals. Ti du të më thonë fal, pra çka bona. Fal. Fal, se ki tregu veten fals. Fal. Shko ha pula. Ha pula në Gjakov. Po s'thash ti në krevet bre vlla jem? Pse mund ndërhyni person që e respektoj qatë moment? Për një person... Po mirë dhe drejtën e ko, në krevet Okej, s'thash ti ja, ja, në ajo ka shumë psikologji. Shumë se ka me psikologji shumë. Psikologji Ludo, ti po ndërhyn vlla. Ha? O ti po ndërhyn. Ja, Po vlla, dhe ti po ndërhyn. kur ndërhina? Ku? Non stop unë ty fol me Rexhin. Jo, jo, Prime, Prime era të fol, Prime atë ke ndryshe. Po, a fol si për Edin, a fol ke Edi për ty. Prime. Ludo. Ti edhe Edi Prime. non stop keni fol për një tjetër. Ludo nuk ndërhi, qoftë se kjo ka një debat me dekan, Ludo nuk i ka drejt me ndërhi. Ka drejt, ka legjim me një. Ani atë luaj çat luaj. Noti, Atë një noti, fat. noti. Ty s'mune me t'imitu noti. Ludo, Pre kur i lindi e fals. ti Pe mbaj dete që drejtimin shim tënd lindën, vlla. S'ka, po ta. Do superfite Një drejtimin. person se munora një ditë përpara, mbi 10 herë, A më dhe thonë gjë atë historien. S'ka nevojë kjo për po. Sjellja jeme nuk u vlerësu nga sajna. Unë Ludo Sjellja jeme. mendoj që fajin e ka Noti këtu se të ka manipulu, se kush jena ne këtu. Bën mirë që të ndryshosh pak strategji, bëu pak më i dashur me gjithë banorët, edhe ke për ta parë se kush jena si Unë e kuptova prapë sa sa Çfarë hati. do që ndodh? Kjo është respekti. Çfarë do që ndodhi na shok. Unë jam gëzuar Ama për jo ashtu me bo. kushtrimin. Jo ashtu Po me unë jam gëzuar për kushtrimin. Falsi. Fals. Fals. O zot. Tash a të vajtoj për Toni që O, dojë Zot na Toni? rujt. A të vajtoj? Po ma mirë më gëzu për një A mese me vajtoj? kojt fals si ti që Cila dul dhe me. borxhlia mu më ka në shtëpi? Fol. A po folëm çka O, ke të fol cila borxhlia? S'po Po du me cila të borxhlia është? S'po du me A ti s'ke të drejtë se kjo është akuzë, është Po jo, penale. Edhe ti s'ki drejt me fol çka fol. Po ti që ti si kur para aktiv, ti as Ti kush më the krejt. Unë do të më la, do të më la. More loj. Se ti do të më. Ama ti do të më la. Si je? Që s'po du, çka? Po di unë, do të thënë, ai ki me pa të martën, edhe nuk mi kry nuk mi kry punë. Të martën ku qesi unë. Unë të penalizoj. Unë vllai i madh shumë, do të më thonë. Pa për për vllai i madh din. Po, jo trusti. Trusti. Ma i pa nominum. Ma i pa nominum, çfarë? Po i fundit. E vërtet. Po. Ajo ma i pa nominum se s'm ka nominu banorët kur? Po. Jo, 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 jo. Fal, fal, jo, jo, publiku. Se këtu nuk je për banor. Këtu nuk je për banor, se këta s'kan. Ma i pa nominum, çashtu. Po. Shkojmë. Tjetra. Gjyra, kena bon gjyra. Kur? Po nuk do në vlla. Po do. Nuk e marr djellin? Ta doj për gjyshën. Unë nuk qetësona, unë jam 24 orë. Tash më thonë për... Ama me flenë flenë knaqesh, pasha zot e knaqesh. Pa bja, jerë, së përsa. Po knaqesh në gjumë, këta e ke Po. fakt. Ma e pa votuar, për publikut. Dje përsëri i fundit. Qa Ora, do a të bëm ta dje? bëj një pyetje. A menojë A ti mo që më ki qëto? Ha? Më ki qëto? Pa jo shumë gjatë. Kujna i nejtë ngat e Shumë qite për gjatë, jashtë, e, shumë a dit gjatë, paramena shumë gjatë, qatë shumë që shumë i gjatë, rrym, me shumë nejt gjatë. dikush nga teje e qesin jashtë që mos me bo si te. Jo, A për çata po të vjen keq aqa? Ja, ja, se ka Po priteje se sos ka nejt me ty ajo kon loj. Pa të më thënë, ajo ka qenë falso, a Si të më ja thënë mund nisi, gjithë e këti, a? si ja nisi me nejt me ty e qetën jashtë. Po tash të vjen Edhe rrallë. garant shtëpisë vetë se kanë votu, se kanë thonë mos t'i rren nga Ja, a, labinotet. Pa, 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 shtëpisë vetë më thënë kanë votuar. Shtëpisë vetë Mu nuk e shtëpia kanë vetë votu. nuk më voton. Shtëpia jeme nuk më voton. Mu mu voton vetëm publiku. Po unë e di pse s'voton. As droni s'ka ardhur. Po e di, ti the mu drën s'm qen familja, edhe krejt e Unë dina s'du. pse nuk qen. Pse? Për që ato që e dini tu je, te, tu je. qysh e ke kallzu veten Po, tu këtë? je, tu Normal je. që as drën s'qen. Tregoj qysh. Po dhe? Tregoj, ai tregoj. A neve na qen familja Pa, drën. nuk kam nevojë në familje. Edhe ti the mu më ka bo baba, a ty the mu s'm ka Ja, bo ja, baba. ishte, pa, pa, ishte. Çka i bjen Ja, këtë? ja. Ka bo baba? A po shë? A të ka bo baba? Ka bo. Allahi qoftë, Floti, shyqyr o Floti, Zot që a kanë unë të ka bo. tash, Ty unë kush tash ka bo? Shyqyr. Ka bo baba im. Edhe nona. Besoj që ta, ama ti nuk ishte financa ishte. Prit prit ato. Te financa. Unë që unë s'kam as nonës as babës ku gjoj. Vet. Okej. A kuptoj? Ti gjithë e ke për ku gjoj, as për muzikës s'ke fituar as ku gjoj. Kur gjoj që absolut. A di ku për bazon unë? Ma dembel se ti, edhe sa se nuk unë pa. Ju vetëm fleni, pini. E qa të pengon ty kjo pjesë? Po nuk jeni. Çka të hin udhë ty? Edhe unë, unë më përsushit t'japi leksion. Që të tregoj ç'është bëhet urisi. Hajde boj, hajde. Shqiptar. Hajde tregom për shembull. Veç, a do me një tash? A do me një tash? A do me një tash? Me uris me Çka bo. dush? Pasushi. Çka dush? Je pense pas tout c'est mieux que moi. Je Okej, pense na pas. ma mbesi të ndoshta jo po di. C'est pas possible. Do të thënë diçka. Po veç mos të zej. Kush më nxeh? Jo, më zoti. Unë çka di? Po del prej vetes. Qysh? Unë dje ta palova te Jonida. Pse ta tash? Po, ky ja ka palu tanëve juve mbrëm vetëm me faktin që ka kështu. Po leni këtë muhabet. Unë mos ta i thash merr marr. zoti jo. Dolin skenat, Qysh? Lab të ka hi voda, se lab. e kështë po të në. Për cilë skena? Po lab. E dorës. Ka hi voda. Ka i voda ty? Mu jo. Po ka i voda. Ha? Kur të hin voda, ma rej puna jote. Vallai dje keni qenë si pula. Mas vetalli që një javë E, gjysmë një me, as ju ata një hëngër zoni. guen maca që kanë ndartë nominimeve zonis të ka një. Çka? Çka u qele? Po shumë emocionuar. Zonis të ka një ndartë nominimeve. Apo te, apo te emocion shumë për herë të parë prezantuese diçka. Është rëndësi, është privilegj. Edhe ti ke ke qenë obligime më dëgju. Labinot, po të vetë shumë qetë si njeri. Pse i ka që frustruar sot? Pse i ka që Gjithmonë jam prej ditës së Ka parë. dal Jo, Toni. jo, pse i ka Prej që ditës së parë. Dal Toni. Qatë buna Prej une, ditës parë. une personalisht qatë kum bo. I ka dalë një njeri që e në gjepri jashtit edhe kanë menu që bojnë loj A bashkë. din ti që ti arsyeja pse u E dal kanë Toni? penalizu Ama një unë një s'bëj tjetër la- në qatë. A e pranon faktin që Falso me me tu put me me ja sasën. Tu majt ajo ty ty nuk ajo. jam puth hala. Inshallah Të puthe. dua se dua, të dua. Jena puth, amo ti s'na ke pa. Po, bravo, A super. në a gjykon publiku? A gjykon publiku? Që ti mam se ke prit me dal Toni, po dol. Jo, nuk po prit. Po unë e kam prit. Po unë s'e di. Po atë se ke analizuar lojën mirë. Kjo është problem. Ja, po. Je më i mençëm se kaq. Unë, unë s'kisha besu që del Toni, deri në momentin që ja ka nis me nejt me labin. Se ja ka nis me nejt me to, unë e dita sigur që ka Jo, nis. jo. Ai ka rrit për ditës parë me mu. Edhe më ka Jo, kundërshtu jo, kur jo, kam jo. gabim. Jo, jo, Ka jo, jo. respektu kur se kam gabim. Ai E të qatë ka përmend sene që të kanë shti me kojt. kur u bu Qatë regjisor, shumë që të ka respektu. kur u bu Ka drejt. regjisor, Çfarë regjisori bralla hile se na çment. Unë kam kriju këto, kam bërë ata, se një zot me bë dy llafe si njerëz, veç merrni informacione prej jashtë, vini këtu, kapeni të raportet që kanë njëri me tjetrin, vjen kë kallzon për kontradikte për sene alla hile faleni këtë muhabete. Ja pisosh të lutë informacione, lutë veç prezent. S'ka, lutë as me një informacion pisosh s'ka. Prezent. Shka jam të po? Po i tham atij. Ha, okay, Po më përgjithësi, se kështu në përgjithshme, do Ja, thonë. prezent. Lutë, lutë, nuk ta fiton prezent. Shembull stoj se nuk pitem kësaj. Një vajza 18 vjeçare për 15 vjet pinduan. Ai marr shembull që një vajza 18 vjeçare bën pyet kështu? Pse? Shqiptari Ku është me marr shembull Ku është problemi? Ku është problemi? E ti që i këshyr femra tjera që i martu me këtë fëmijë? Cila? Bijën e ke këshyr? Unë të kam zonë, ti sy të bafasaj i ke pas. Kjo është- kjo është- Më fal lapsi Se i e babo. seksualizon Po, atë Kjo është Është e e vërtet. Është e vërtetë. Unë e barem i qyri femrës, ti buzë, ti qyr mu ti fol e vjen këtu e ban demek që unë e kam raport tjetër me numrimin. Ti fol. E ti vetë si ka ja bën. Jo, kjo është e vërtetë. Ti e seksualizon atë Ti je kërcim. Ti me mujt me pas Se mundësi e me 18 vjeçare seksualizon s'kam një me shkaj se e ke qenë lajka të vajzë 18 vjeçare follow që në bën Instagram. kështu. Do të më kallzu mu këtu. Pse seksualizon? Iku, Pse? iku. Unë nuk kisha pas Pse qef e prindët e mi më seksualizon? Se flet me ta më re? Unë nuk kisha pas qef me pas një reje qashtu si ti. Për çata e ke bë follow e Zotin ke na qenë lajka. rujt, Mos ke Zotin dashur na me rujt nxon. për çata ti Mos mu ke dashur me follow. nxon 18 vjeçarin. Mos e ke dashur me Ish nxon. kur për jetë. Jo se Na, lajka follow e gjana Ish këto. kur, Qysh ka ish, mundësi? ish, ish, Pse? Ke dashur me nxon 18 vjeçarin? Unë? Pedofil nuk Po jam. të pys. Jo, pedofil nuk i bën 18 Ja, vjeç. ja, ja, nuk e bjen. Jo, jo, po pse e ke çu pra lajka follow e Tell sene? him. A je mirë ti? A ke? Jo, jo, rri këto, rri këto. Si është 18 Ha, ik, ik gjithmonë. Gjithmonë. Ky bën një Po herë ky në ka debat qef me me seksualizu, A je se mirë? ky diçka tjetër nuk di. Ka do video që Për përdor ndryshe, diçka. ky është shumë i marrshëm. Po, e din. Po. Zemra ime. Je, a? pjesa Kanë dalë- alkool. Kanë dalë do video të përdor diçka, po live. Çfarë më përdor? Ti e din çka? Çaq. Ti e din çka tash? Live i ke. Live i ke të përdor. Vallaj, Ti e din. pak o ka vjen marre. Për Antonin sonte? Unë e kam gjithmonë me njërin e vërtet, po ti je fals. Fals, fals, fals. Unë s'kam lot krokodili, Po, po, unë e kam bërë për zemrës. Mirë origjinale, nuk krijohet ku gjujt fjalë kot. Zemrës. Kushtrim për sot mos fol, fals. Unë jam real. Po Tu jo, jam. bre vlla si Dhe je. i di Tu nuk jam. më njihte sot po Tu jam, përdor tu drogë. jam real. Unë e këshyr, ta them A je noti sinqerisht sot me, apo me kush je? dorën në zemër.